Pas vendimit ditën e premte, kemi parë një angazhim të shtuar dhe dalje të herpasershme të Zotit Berisha me takimet të ndryshme me strukturat. Po se i ka strukturat e kësjola, kjo është diferenca. Si e keni parë qëndrimin e Zotit Berisha që nga dita e premte, duke se nuk e ka pranuar këtë vendim të gjukatës apelit, duke rikthyer çështjen në shkallë të parë dhe duke e zvarritur? Nuk mendoj kështu, Berisha nuk është nga ato politikanë që nuk ka plan B. Plan B e ka bërë që në fillim me Zotin Meta, dhe po ta shihni dy javët e fundit një pjesë të kandidatëve i ka prezentuar Zoti Meta. Ju mendoni se Zoti Berisha ishte i përgatitur për këtë vendim? Edhe nisin ka qenë koalicion dhe dilte Monika Kryemalli me gjithë kandidatët për deputet Partisë Demokratike. Nuk ka prezantuar. Kanë bërë takimet për bashkëta në kombinatë në zona ndryshme të Tiranës. Mle se do të jam logjik tjetër, s'ka lidhje. Po, një ndjes, vazhdo. Do të thotë që nuk është se Berisha nuk punon me plane B. Normalisht që kontrata parë nëse ju keni ndjekur ka qenë me Zotin Meta, pra e parashikoi këtë raport gjykatës që mund të shkonte në këtë pikë, që të ishte prapë një koalicion i sigurt ku mund të regjistroheshin kandidatët. Çështja është që është e trishtë dhe për mua është e trishtë që gjërat shkojnë në gjykatë dhe që i zgjidh gjykata apo që duhet të zgjidhë gjykata apo që e kanë shpresën të gjykata dhe me sa kam ndjekur edhe pala tjetër nuk është se ka shpreh ndonjë entuziazëm, ka shpreh që nuk është ditë triumfi për askën. Unë nuk mendoj se rrugët politike kanë mbaruar për të bërë bashkë, me sa di unë edhe pa ndodhur kjo gjykatës në disa qytete si Meglitaran që përmendi Elkeri dhe apo në Elbasan apo në Tiranë nuk ka patur tentativë fare për të nxjerrë as kandidat nga Zoti Ali Bej. Mund të ketë shanse që ata s'kan pasur as alternativë, po. Po kërpo. Mendoj që e kanë është ashtu si Zot Gimi, kanë bërë. Po se kanë qef me bërë, nuk ekziston në Zot Berisha në Shqipëri më burr. Nuk po përmendon fare Zot Berisha, ne po flasim ku është shumica e demokratëve, nuk kemi pse. Po çlidhe ka shumica e demokratëve mund të jetë me Berisha. Çlidhe ka Zoti Berisha në rastin konkret, po e përmendim fare. Nuk po përmend, nuk mund të bashkë më burr. Nuk është qëllimi, është e vogël, kjo është tinike. Thuash që qëllimi i Berishës më mund të bashkë me qëllimi i Berishës është Ramës mos i vjen ato qëllimi i Berishës është Ramës mos i vjen ato bashkin tavolin sigurisht e lan 2019-ën. Kjo është gjithë ideja. De facto në gar 14 maj është një miks mes 6 marsit dhe zgjedhjeve 2019-ës, është shumë aspekt. Ne jemi gazetarë, ne mos nuk e lejoj vetes të flasim me gjuhën e Berishës. E shiti, çfarë do të thënë shiti? Po flasun me gjuhën e shiti, nuk kanë qenë para fare gjë. Para fare nuk e përmenda. Shiti jet palove zgjedhet apo jo? Para fare nuk e përmenda fjalën shiti në asnjë moment. Nuk e përmenda fjalën shiti në asnjë moment. Kauzat, e fali. Shit kauzat. Po çfarë fali? Se fali, nuk mori pjesë në zgjedhje dhe e fali dhe ajo që po sinon. Po ishin gjithë më po. Dhe ajo që po sinon, që përcis një gjithë ligj mandatet mos hyn zgjedhje, ligj mandatet mos hyn zgjedhje, po këtë që thoni në 14 maj, ajo që po sinon në 14 maj është një miks mes 6 marsit edhe zgjedhjeve 2019. Unë dhe një grup tjetër kemi qenë kundër djegjes mandateve për shkak se e dinim shumë mirë çfarë pasojë kishte.